Ti punoj edhe me Elenin apo jo? Elenin, keni qenë shoqe bashk apo apo kolege thjesht? Kolege, kolege. Kemi punuar disa muaj bashk, 6 mujor, bashkë me Andonis Remus. Dhe kaq, nuk është se kam pasur shoqe. Okej. So, pra edhe profesionalisht e ke gjykuar si më të mirën, kështu që ka qenë një këngëtare. Profesionalisht besoj që Gendi ishte më i miri, nëse zëni mendimin tim. Okej. Gendi, po Gendi pa diskutim, po zvotonim dot për Gendin, kjo ishte puna. Kështu që gjatkohë ti votonin për Ermalin apo për Elenin. Po, gjatkohë që ti punoje me Elenin, ajo nuk e ka pranuar atkohë që ishte. Tu keni dalë bashkë? Po. Tu jeni si motra. Ku duken? Angela është më bio, Alban është. Është originale. Është më bio. O, e gjitha bio se Elenia është pak e bërë. Është bio se ka frikë gjimpëra kjo, vrëndaja. I kam shumë frikë. Ose, po të mos i kishe frikë? Po mos i kisha frikë, mund të kisha frunë, qik buzën ose në gjë. Se së shënë gjë keqë. Qa do fryje ta një disi që? Qko është ti? Po i qik më shumë, bërë e qik më shumë. Po s'ke nevoj. Vazhdo t'i kishë. Po gjatë kohës që ti punoj me Elenin, po të ndiqë strategjinë e Elenit, mos e pranoje që ti ishe shqiptare, se ti në Greqi e ke pranuar gjithmonë që je shqiptare. Po, besoj që të kisha pasur shumë benefite. Mund t'ishe më e famshme se sa Eleni? Tani nuk e di këtë, se nuk e provova, unë nuk e mohova ndonjë origjinën time, megjithatë mund të kisha shumë benefite nëse nuk e pranoje. Kjo është sigurt. Kjo jo vetëm që se mohoi, po më kanë thënë që ke rrahur një dy grek që e shan Shqiprin. Është e vërtet? Ja, pse s'është dhon, ja dhon shpëti? Jo grek, greke. Greke. Po më ke gjatë. Vërte e ke bërë një gjokë? O, aqe në vëpse, vëpse i rahe? Filimet e mija në shtetin fshinjë ishën të vështira, duke qënë se gjithmonë para gjukojësha për faktin që isha shqiptare. Dhe në një moment, thjesht merë në majtë undës dhe reagova në atë loj mënyre. Po, për gjitha të nuk them që nuk e meritonin, po nuk them dhe që shte veprim mi bugur nga ana ime, kam qenë ndoshta edhe me vogël 20 vjeç dhe nuk është ndoshta tani nuk do ta bëj. As gjithë bër jo, ju hoqë pak extension atë gjë. Me këtë mendje që ke tani nuk do ta bëj. Po atëre të hyjte gjaku më shpejt në kohë. Reagova se njerëz jemi.